Alo? Adriatik, mi mbroma Edi jam me Tirana, si e? Mi mbroma zë të kërë si e? Unë shive shkruj, ty mirë të kam. Mirë, familja mirë. Mirë, mirë. Ke një shqetsim këtu, ke lënë një shënim të platforma po, arsë kam televizion? Kam lënë një shqetsim, kam vajzën në shkollë në Turqi. Po. Dhe, me thonë të drejtën të prejëntëm, ja kemi presi bilet, vajzës, po sot i ka dhe për nesër me ardhë në Shqipëri, po sot janë anullu fluturimet, nuk i ti ndoshta jenë dini për këtë problem, a si mundet me i prukë të afnia, që se keni mundësi, është me da mundësive i dashur, i keni ju ato përqetura. Shqetësimi është i madhë dhe i përbashkët, por po, besoj e kuptojmë gjithë që tashi kjo është luft, kufit janë mbyllë, po, lëvizje s'ka po, dhe kështu që thjesht dhe vetëm duhet rezistojmë dhe duhet bëjmë çmos që gjërat kalojnë sa më shpejt dhe sa më mirë. Po, inshallah, po, inshallah, po, inshallah. Më vjen shumë keq që nuk ndihmojmë dot për këtë dhe po, të përshëndes, të jeni mirë, të fare vajzës dhe shpresoj shumë që të kalojmë bashkë sa më shpejt. Po pa tjetër, edhe ti punë të marrë, inshallah. Shumë faleminderit, Miguel. Gjithë mirë, gjithë mirë. Faleminderit.